E pikërisht në kuadër të ditës botërore të evropiane, falni, të paqeve, sot duke filluar nga ora 11, organizata Let's Do It ta pastrojmë Kosovën në bashkëpunim me drejtorinë e parkut kombëtar Bishkët e Nemna do të organizojë një aksion për pastrimin në zonat e bukura të Bogës dhe Kuqishtës. E për të folur rreth këtij aksioni, përmes një lidhje direkte, do ta kemi edhe drejtorin e organizatës Let's Do It ta pastrojmë Kosovën, Luan Hasan. Ana, i cilit po i themi mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Luan. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Qysh je, Luan? Po të shohim veturi, je të shkudikën? Po, të bogati. A, jeni bogati me njësë aksionin. Vesh ko këtë njësë, a? Po, gjithë shka është gati, të zotë, nga kam rati ku një dy javë të mobilizohemi, përgaditemi, të grumbullohemi numëri vullnetarëve dhe dikon në ora 9 sot nisemi për i Prishtine. Aktualisht unë jam një stok, sepse edhe këtu jetoj, mirë po grupi atje do të nisë në ora 9, dikon në ora 10:30 bëhemi bashkë me një grup vullnetarë shmpej dhe do të nisemi për në Rugov. Okej, po pse pikërisht në Kuqisht edhe në Bogë? Po, fatkeqësisht Rugova vazhdon të jetë ndotur, pjesë caktuar atësaj pak më shumë, dhe janë disa lokacione atje të cilat kanë nevojë për intervenim dhe së bashku me drejtorinë e parkut kombëtar Bishkët e Nemuna kemi vendosur që sot të intervenojmë pikërisht në ato dy zona të cilat janë shndruar pothuajse në deponim beturinash, duke rejpi pastrua ato zona dhe duke e kryja të imazhin cilë i takon asaj pjese. Luan, derisa po flet tena, po ju shohim fotografit në ekran. Janë në fotet kesh. Të mëshme. Nuk e di pse ndonë vendin tonë. Vendet cilat janë të bukura dhe vizitohen, më pas ka deponik, kështë të betonina, gjë që nuk ndonë vendet e huaj. E pikërisht do shtapë se janë të tila të bukura dhe të vizitohen e në ruhen. Po pikërisht pra, zona si që është Rugova, Brezovica, po dhe zona tjera turistike të vendit tonë, vazhdojnë të trajtohen keq prej një pjesët të qytetarëve. Pra, danim për piknik atje dhe mbeturinat e tyre në vend që ti marrin me vete dhe pastaj në kontejnerët në qytetin e Pejës i vendosin, ata nuk e bëjnë atë gjë, dhe ato mbeturina i lënë pikërisht në ato lokacionet cilat edhe ju po i sheni në studio, pra janë afër rrugës kryesore cila të shpije për në Rugov. E nënën tjetër edhe normalisht institucionet përgjegjëse të cilat janë përgjegjëse për mirëmbajtjen e asaj hapësire atje, nuk e kanë kapacitetin e nevojshëm që ta kenë një ndërmarrje pastrimi e cila kujdeset pak më shumë për hapësirën dhe mirëmbajtjen e atyre zonave, pra potencialisht vendosin kontejner apo shporta, mënyrë që edhe ata njerëzit të cilët, nëse më të them, përtojnë t'i marrin mbeturinat prapa, të paktën t'i kenë disa kontejner ku ato mbeturina mund t'i vendosin. Pra, vazhdojnë me qenë problem mirëmbajtja e këtyre zonave, pra, sidomos zonave turistike, dhe vërtet është për të ardhur këtë që ne i shndrojmë në imazhet e tila këto bukuritë cilat i ka krijuar Zoti, dhe vërtet është shqetësuese dhe shumë brenguese. Po, Luana, është zgjidhje kjo që gjithmonë qytetarët të hudhin beturina edhe ju të bëni aktivitet të tilla dhe me shku me vullnetarë dhe me i hek mbeturinat, çka duhet me bo? Po, pyetja njëjtë është, si ku të themi, a është zgjidhje që edhe ju të trajtoni në emision këtë problematik. Pra, ne i bëjmë këtu aksione për të kërkuar zgjidhje. Pra, më shumë se sa vetë pastrimi, organizimi i aksioneve të tilla është një mjet për të ngritur zërin dhe për të kërkuar që këto probleme të zgjidhen. Pra, ne kemi këtë mënyrë përmes të cilës ju bëjmë thirrje edhe qytetarëve të rrisin me dijen, e nënën tjetër edhe institucioneve përgjegjëse që ta bëjnë zgjidhjen për këto probleme. Sigurisht që me aksione nuk mund të zgjidhet, as edhe ne nuk e kemi thënë asnjëherë. Mirë, po këto aksione janë të mira sepse provokojnë debat. Mirë, po edhe normalisht ka kontribut, sepse sot qindra vullnetarë atje do të bëhemi bashkë dhe do të punojmë për 3-4 orë spaku për të pastruar sa më shumë lokacione të tilla. Mirë, po rritheksoj që
Këto aksionet më shumë janë mjet për të bërë zhurmë, nëse mund të them. Pra, nuk janë mjeti për të bërë zgjidhjen, sepse kuptuat që ne qytetarët, këtë që mund të bëjmë, është të ngrisim zërin tonë dhe kur do që mundemi të kontribuojmë në iniciativat të tila. Po, po ndërko po duken me shenë efektive për në vedisim nëse shohim, ka nevojat shumë ta për në organizimet të tila, po kanë tutje efekt? Po, sigurisht që kanë efekt, sepse në shumë lokacionet e tila të cilat janë pastruar ndër vite, ka vende të shumë të cilat vazhdojnë me qenë të pastër. Pra, ka lokacionet në të cilat komunat e kanë marrë seriosisht, dhe për shembull pas pastrimit, aty kanë vendosur, kanë mbjellur dronë, kanë vendosur rrethoja, ka vende që janë vendosur kamera, dhe me tutje aty qytetarët nuk hudhin me urina. Pra, sigurisht e njëjta gjë të ndodhë edhe këtu në Rugov, pasi që të pastrohet. Nëse aty do të vendose potencialisht rrethoja, ose kamera, ose ajde themi të bëhet një ndërmarrje cila është më aktive, sigurisht që zgjidhja do të bëhet. Mirë, po nëse nuk ka veprime pasuese, pas këti aksioni, sigurisht që pas një kohë të caktuar, ne do të shohim pra mbeturin aty. O, ndërkash, ne në ekran po e shohim edhe fotografin me mbishkrimin, nuk pajtojemi me këtë gjendje. Me 24 maja, aksion për pastrimin e Rugovës, e që ndoshta edhe tash mundemi me ju bothirje, mundem me u bashkan gjithë qytetarë, gjitha ta që janë ndoshta edhe afër Rugovës edhe me ardhë me ju bashkan gjithë të aksione? Po, ne ju bëjmë thirrje të gjithëve, ata që duan të nisën nga Prishtina, ne nisën të ta kemi nga platoja afër ndërtesës së postës së madhe, aty në Dadani, pra aty janë edhe zyret tona. Të tjerët nga rajoni PS që duhen të bëhen pjesë në ora 10:30, i presim tek stacioni autobusëve, pra aty do të vinë autobusët dhe nga aty do të nisemi së bashku për Rugov dhe mbi të gjitha do i ftoja edhe ata qytetarë të cilët jetojnë dhe punojnë në Rugov, që sot të vinë të këto lokacion dhe bashkarisht t'i pastrojmë dhe të t'ja kalojmë së mundi dhe një ditë të së bashku, pra një ditë të bukur në Rugovën tonë, cila vërtet nuk meritan të këtë një trajtim të tilë. Po, po është e vështirë me i grumbullu gjithë këta vullneton në aksionet të tila, që më shumë dështë aku duhet edhe me ndru lokacion edhe me ultu për një vendin, një vend tjetër qoftë kjo edhe malion, se që keni rasin sëtë. Po sigurisht është vështirë, pra ne si shoqëri nuk është që njemi shumë që dim bëhemi bashkë përveç në raste të rralla. Mirë po, lezdojit tani po i bën 13 vite dhe kemi krijuar edhe përvojë, edhe grup të vullnetarëve të cilët pothuajse gjithmonë bëhen pjesë dhe janë bashkë në aktivitetet e tilla. Për ndryshe, vërtet, ne shpesher flasim edhe të sikur të trasim për të mirë kafe të njerëzit e shpështirë të bëhem bashkë sot, e lërë më për të kontribuar në iniciativat e tila, mirë po, ja që kemi edhe shambujt mirë. O, Luan, përveç të aktivitetit që për shënani ditën europiane të parqeve, keni edhe aktivitetet të tjera? Po, sigurisht, me datën 5, është dita botërore e mjedisit, dhe ne do të kemi një aksion të pothuajse të ngjashëm pastrimit, mirë po do ta bëjmë në Brezovicë. Atje është situata edhe me kesh ma gjithë në Rugov, pra është një grumbull i madhi mbi turinave cilën mund të gjeni edhe të postuar në faqen e organizatës dhe në rjetet tonë sociale, pra janë me kamion bërlok të grumbulluar aty me biturina që po më duket gjatë tër vitit kaluar, aty askush nuk ka ndërhy, dhe ne se bashku me kompanin Sigal do të angazhohemi me shumë vullnetarë që atë ditë, atë zonë të pastrojmë dhe vërtet mos ta lëmë në atë situatë. Pra, do të kështu do të vazhdojmë edhe gjatë muaj qëshor, pra deri në përfundim të qëshorit, do t'i kemi edhe dy aksionet e tjera për të vazhduar më pas në muaj shtator, dhe për të mos ndalur deri sa ne të shohim që dikush e ka marrë seriozisht çështjen e zgjidhjes së problemit të ndutjes të vendin tonë. Po, okay. Po na mbetet gjë tjetër, mes ju themi punë të mbajnë sot, është prizën që gjitha ta vullnetojnë, të cilët janë lajmënut, pak të kenë mundësinë të vinë nga Prishtina ose dhe nga kuda për në pej, edhe për shpesojmë që në të njëtën kohë dhe qytetojnë të të pejës, edhe të rrugoves edhe atyre fshatrave me ju bashkan gjitha aksionit, edhe mësë me pas mu nevoj me shku të njëtën vend për njëtën që lëmë dështa.
Shpresojmë edhe ne dhe faleminderit shumë edhe juve që gjithmonë ju japni hapësirë dhe mundësi aktiviteteve tona. Atjetër, jeni të mirëseardhur. Faleminderit Luan, ditë të mbarë. Mirupafshim. Gjithë mirat. Gjithë mirat të më thënë.